Jemi rikthyer sërish, do të shkojmë në këtë moment në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me zotin Dorian Teliti. Zoti Teliti, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jemi bashkë në këtë moment në Fax News. Kënaqësi. Zoti Teliti, Partia Demokratike ka ngritur shumë pikpyetje lidhur me ato që ju i cilësoni tendera sekret, por a mund të quhen të tilla ato kur publikohen dhe në faqen e prokurimeve publike? Atëherë duhet jemi të qartë dhe të sinqertë në publikun. Nuk i quhen Partia Demokratike tendera sekret. I ka quajtur Qeveria. Qeveria ka përdorur për hartimin e këtyre kontratave dhe dhënien e tyre ndaj subjekteve fituese, ka përdorur nenin 6 të ligjit të prokurimit publik, i cili referohet tenderave sekret. Dhe çfarë thot neni 6 të ligjit të prokurimit publik? Shprehet qartësisht, nëse dhe ju mund ta nxjerrni në ekranin tuaj, që për procedurat normale të sanksionuara në ligjin e prokurimit publik nuk zbatohen për disa tendera që Qeveria vetë institucionet shtetërore i konsiderojnë sekrete, kur ato kanë lidhje të drejtë për drejtë me sigurinë kombëtare dhe njëkohësisht kur diktohen nga interesa thelbësore të shtetit shqiptar. Tash më thoni ju e nderuar dhe gjithë publiku që po na ndjek. Tenderi për letrat higjienike është tender që cënon sigurinë kombëtare apo është interes thelbësor i shtetit shqiptar? Asnjëra dhe as tjetra. Ajo që ka ndodhur është që Qeveria shqiptare ka përdorur instrumentin e nenit 6 të ligjit të prokurimit publik, i cili referohet tenderave sekret, për të fshehur abuzimin e madh që po kryen me procedurat e tenderimit publik, me fondet publike, me lekët e taksapaguesve shqiptar, me lekët e gjithë dhe ne. Çfarë ndodh me rastin kur zbatohet neni 6 i ligjit të prokurimit publik? Një gjë dhe vetëm një gjë. Publikohet nga autoritetet e prokurimeve publike, publikohen vetëm 2 informacione. Kush është objekti i kontratës, dhe në rastin e referohemi kontratës për sa i përket të blerjes letra higjienike shumë i qartë, për blera e letrave higjienike, dhe njëkohësisht publikohet emri i fituesit. As më pak dhe as më shumë. Pra e thënë ndryshe, nuk kemi as cila kanë qenë kriteret që janë përdorur në procedurën e prokurimit, as se sa subjekte kanë hyrë në procedurën e prokurimit, as se kush prej tyre është skualifikuar, as se kush prej tyre ka kaluar fazën e parë më pas për të shpallur fitues apo jo, as se sa ka qenë fondi limit i procedurës prokurimit publik, dhe as se sa është vlera e kontratës së lidhur nëpërmjet institucionit buxhetor, institucion qeverisë shqiptare dhe biznesi le themi apo autoriteti le themi subjektit që ka fituar kontratën. Asnjë nga këto informacione neve nuk i kemi, sepse Qeveria shqiptare ka zgjedhur që të përdorë nenin 6 të ligjit prokurimit publik që flet për tenderat sekret, dhe me sa duket nuk që kanë sekrete bleret e tjera, prokurimet e tjera që mund të jenë edhe normalisht të klasifikueshme sipas ligjit shqiptar, po me sa duket tashmë në kohë pandemie pas kemi sekrete blerjen e letrave higjienike, apo kemi sekret ashtu dhe kontrata të tjera të cilat kanë lidhje të drejtë për drejtë me blerjen e pajisjeve shëndetësore. Se çfarë lidhje ka të blesh maska me sigurinë kombëtare apo interesat thelbësore të shtetit shqiptar, neve të gjë nuk e kuptojmë, prandaj neve kemi bërë edhe kallëzimin, kemi bërë denoncimin ton publik si opozit, me qëllimin e vetëm për të mbrojtur interesat e shqiptarëve shqiptar dhe për të marrë qartësinë e duhur për sa i përket këtyre kontratave të cilat janë tërësisht abuzive në këndvështrimin ton, pasi po përdoret një bazë ligjore absolutisht e papranueshme. Zoti Teliti, me të dhënat e siguruara nga Partia Demokratike, sa është marshi i abuzimit? Mund t'ju themi vetëm një rast konkret. Kemi blerjen e pajisjeve, maskave mbrojtëse, syzeve mbrojtëse, veshjeve, ai që ka ndodhur afërsisht rreth 10 ditë më parë. Çmimi në treg, pasi është zhdoganuar dhe hidhet në tregun shqiptar, atë që mund ta blejë çdo kush nëpër farmaci e anëmban Shqipërisë, të maskave respiratore, të atyre që ka kërkuar Qeveria, është rreth 3 euro. Ato që ka kontraktuar, çfarë ka kontraktuar Qeveria shqiptare për ta blerë me lekët tona, me lekët e taksapaguesve shqiptar, me lekët tuaja time dhe të gjithë qytetarëve shqiptar, e ka kontraktuar atë me 2 fish të çmimit, me 6.5 euro. Pra, ju marr vetëm të rast, abuzimi në tenderat publik, me këto tenderat është quhet tenderat sekret, që ka vendosur Qeveria përsëris të përdorë instrumentet e tenderave sekret, lëvizi në marzhin nga 2 deri në 4 herë më të larta se çmimi normal i tregut. Kjo është abuzim. As më pak dhe as më shumë. Paratë e shqiptarëve sot më shumë se kur duhet të shkojnë për shqiptarët dhe duhet të menaxhohen, të mirë menaxhohen me drejtësi, me eficiencë dhe me efikasitet. Të blesh maska me 2 fishin e çmimit, apo të blesh veshjet, atyre që veshin mjekët dhe infermierët që janë në kontakt me pacientët, të blesh
me pothuajse mbi 3 herë të çmimit, nga 9 euro në 28 euro, apo të blesh ekranin mbrojtëse nga 3.8 euro në 6 euro, apo të blesh syzet mbrojtëse nga 2.9 euro, çmim tregu në 8 euro, kjo është tërësisht abuzuese dhe shkelje flagrante e ligjit. Pikërisht për mos dhënë llogari për këto abuzime, Qeveria ka vendosur të përdori procedurën e tenderave sekret, sepse e përsëris, në rast se përdore procedura e tenderave sekret, ajo me cilën bëhet me dije publiku, gjithashtu edhe opozita, janë vetëm 2 informacione. Cili është objekti i kontratës, pa çfarë po blihet, dhe njëkohësisht kush është emri i fituesit. As se sa para po harxhohen, as se çfarë çmimi është bler, as se kush kanë qenë konkurrentët në procedurë, as se cilat kanë qenë kriteret për sa i përket procedurës së prokurimit, këto do të jenë sekret dhe të vetmet institucionet që kanë të drejtë ta aksesojnë janë kontrolli i lartë i shtetit dhe prokuroria përgjithshme me anë të SPAK-ut. Prandaj dhe ne kemi bërë thirrje publikisht këtyre 2 institucioneve që të ndërhyjnë dhe të monitorojnë, të kontrollojnë një me një të gjitha kontratat sekrete të kryera gjatë periudhës së pandemisë, në mënyrë që të kemi transparencë të plotë mbi përdorimin e fondeve buxhetore, që e përsëris janë fondet e shqiptarëve, janë lekët e shqiptarëve, janë lekët e taksapaguesve shqiptar që i derdhen ato në mundë me djers, aq sa mundësia ta kanë me arkën e shtetit. Zoti Teliti, ju bëni thirrje në fakt për mbështetjen e sipërmarrësve, qytetarëve dhe të tjerë, por në fakt Qeveria thotë se ka dhënë pagën e luftës dhe është përgjigjur. Spari Qeveria nuk ka shpallur gjendën e luftës, Qeveria ka shpallur gjendën e fatkeqësisë natyrore, janë 2 gjëra tërësisht ndryshme nga njëra tjetra. Qeveria ka dhënë një pagesë për një pjesë të bizneseve, rreth 30.000 biznese, ose përkthyer ndryshe numër përfituesish 60.000, numër përfituesësh që akoma nuk kanë marrë ata plotësisht të një pagë mujore minimale për muajin prill, maj dhe qershor, ku njëkohësisht harron që biznesi i vogël në Shqipëri është afërsisht 90.000 biznese të vogla, të cilat janë të prekura drejt për së drejti apo në mënyrë tërthorëse nga pandemia dhe nga karantina, të cilat sot kanë nevojë urgjente për mbështetje. Qeveria nuk vendosi të mbështesë ato se për çfarë ndodhi në muajin mars, e harroi të gjë, vendosi të mbështesë një pjesë prej tyre, përsëris një pjesë prej tyre, pjesërisht vetëm duke filluar nga data 1 prill, duke i dhënë dhe një pjesë rreth 100.000 punojësve që u shpreh vetë Qeveria, që akoma deri më sot nuk është bërë fakt, pasi jemi akoma në fillesat, jemi të vonuar le të themi nga ana e qeverisë pjesën e dhënies së pagës luftës për 400.000 lekësh të vjetra. A janë të mjaftueshme 400.000 lekë të vjetra një pagesë vetëm për 100.000 punojës, apo për 60.000 prej tyre të japësh 260.000 lekë në muaj? Absolutisht jo. Këto janë biznese të vogla, karakterizohen nga një menaxhim ditor le të themi financave të tyre, të ardhurave të tyre, dhe ato që ata mbajnë, ata përsëri e konsumojnë. Ata janë kryesisht shtresa e varfër e shoqërisë shqiptare, nuk konsideron as shtresë mesme saj, kanë 1.000 hallë, 1.000 probleme, kanë 1.000 taksa e detyrime ndaj shtetit për t'i paguar, dhe që shteti ja kërkon, sikur të jemi në kohë paqeje, ku njëkohësisht shteti ka për detyrë që t'i mbështesë ata, t'i vijë atyre në ndihmë me të gjithë resurset monetare që qeveria shqiptare, që buxheti i shtetit ka. Dhe resurset monetare ekzistojnë. Është e vërtetë që nuk janë të pafundme, por në rast se bëhet një menaxhim i drejtë, eficient dhe efikas, pa interesa miqësh dhe shokësh, të fondeve publike, pra të parave të taksapaguesve, ju asiguroj që 3 muajt e parë të krizës menaxhohen lehtësisht në burimet ekzistuese. Në rast se kriza do të vazhdojë, pra pandemia dhe karantina, do bllokimi i aktivitetit dhe themi ekonomik dhe tregtar dhe prodhues do të vazhdojë akoma dhe më gjatë, atëherë patjetër do duhet të shikojnë alternativa të tjera të financimit të nevojave të shpenzimeve publike, përfshirë edhe mbështetje ndaj shtresave në nevojë bizneseve dhe familjarëve të cilët kanë të ardhurat ulta, por e përsëris gjatë 3 muajve të para, pra deri muajin qershor, kjo mund të bëhet lehtësisht me fondet ekzistuese buxhetore. Pyetja që shtrojnë të tërë është, a e ka përdorur Qeveria, ka bërë Qeveria këtë lloj logjike dhe a ka implementuar këtë lloj filozofie? Jo, ne shohim shumë mirë që sot vazhdohet të paguajnë kontratat koncesionare të partisë publik-privat për 100 milion eurosh në vitin 2020. Ne vazhdojmë të shohim që bëhen tendera luksi dhe vazhdojmë të bëhen tendera tash të quajtura sekret për të fshehur transparencën dhe për të vjedhur akoma dhe më tepër shqiptarët e dërmuar dhe të vjedhur që aty është sidomos gjatë 7 viteve të fundit, dhe vazhdojmë të shohim një keq menaxhim dhe një mungesë filozofie dhe një mungesë qartësie, programi, strategjie për të dalë nga situata aktuale. Jemi në një moment krize. Dhe kriza sa më shumë që ne kalojmë, jo ditë, po sa më shumë orë që kalojmë, aq më shumë kriza thellohet dhe qytetarët shqiptarë zhyten akoma dhe më tej në varfëri, ku mira të papunë po dalin dita ditës, biznesi po falimenton dita ditës, biznesi i madh është një vështirësi të frikshme
për të financuar nevojat e saj dhe për të mbajtur frymën gjallë, dhe sipas raportimeve të vetë dhomave të tregtisë, të dhomave të sipërmarrjes, të dhomave të fasoneve, të dhomës biznesit të madh dhe biznesit të vogël, ato raportojnë dita ditës mbyllje finale, pra mbyllje përfundimtare të aktivitetit të tyre prodhues dhe tregtar. Këto janë këmbanat e alarmit, pasi ne vetë vërtet sot duhet të menaxhojmë krizën shëndetësore, e cila është objektivi numër 1, pra jeta e njerëzve dhe shëndeti i tyre, por s'duhet të harrojmë, duhet të punojmë njëkohësisht fuqishëm po njësoj për të mbajtur në këmbë ekonominë shqiptare, e cila sot fatkeqësisht ka rrezikuar dhe kemi hyrë praktikisht në fazën e recesionit. Se sa do të jenë dëmet, këtë neve nuk e dim. Kjo do të varet nga përgjigjja që do të jetë, që do të jepet nga ana e qeverisë shqiptare, e cila deri më sot ka qenë një përgjigje, ka qenë një reagim tërësisht pjesor, tërësisht diskriminues dhe jo proporcional me dëmet e shkaktuara nga pandemia. Kjo gjë do të marrë fund sa më shpejt dhe të vihet në ndihmë atyre që kanë nevojë. Nëse ne sot nuk mbështesim konsumatorët, nëse ne sot nuk mbështesim biznesin, e vogël, mes apo i madh qoftë ai, nëse ne sot nuk mbështesim sektorët e ekonomisë, nesër nuk do të kemi më ekonomi, do të kemi një ekonomi të falimentuar dhe kështu do të kemi edhe më pak mundësi për të ushqyer edhe vetë arkën e shtetit për të financuar nevojat që ajo ka për të paguar pensionistët, borxhin publik, shpenzimet e ndryshme, të cilat janë të detyrueshme le të themi në arkën nga buxheti i shtetit për të mbajtur në këmbë vendin tonë. Zoti Teliti, rruga e daljes nga izolimi duhet të bëhet përmes një plani me 5 pika, propozon Partia Demokratike. A mund t'i bëjmë një herë publike sërish? Patjetër që po. Plani me 5 pika është shumë i qartë dhe shumë i thjeshtë për sa i përket daljes nga kriza. Nuk kemi bërë shpikje, kemi marrë eksperiencat më të mira të vendeve që kanë kaluar apo që po kalojnë këtë krizë. Ajo duhet të fillojë së pari me testimet. Që ne të kemi një plan dalje, duhet të dimë situatën ku jemi. Por ajo që nevojitet sot është ne të bëjmë sa më shumë testime dhe të mos jemi vendi i fundit jo në Europë, por dhe vendi i fundit praktikisht në Ballkan për sa i përket numrit të testimeve. A i di qytetarët shqiptarë, qeveria shqiptare ka bërë mesatërisht gjatë periudhës së pandemisë vetëm 110 testime në ditë? Kjo është tërësisht e papranueshme. Ne i dimë shumë mirë për masat e koronavirusit dhe COVID-19 dhe problematikës së përhapjes së saj, dhe ne dimë shumë që kanë qenë po vetë eksponentë të qeverisë shqiptare, të cilët janë shprehur që në numri, në rritje që ka ardhur sidomos gjatë ditëve të fundit, po patëm edhe numrin për 30-35 të kontaminuarish të verifikuar brenda një dite, vinte si pasojë e faktit të shtimit të numrit të testimeve. Pra që ne të kemi një situatë të qartë dhe të hartohet më pas një strategji dalje nga karantinimi social dhe ekonomik që është bërë vendit tonë, nevojitet që ne të kemi një qartësim të përgjithshëm, një vlerësim të përgjithshëm të situatës shëndetësore të popullatës shqiptare. A ka ndodhur kjo gjë? Po ndodh kjo gjë? Fatkeqësisht nuk po ndodh. Qeveria shqiptare vazhdon njësoj të njëjtën muzikë që ka pasur këtu edhe 2-3 javë më parë dhe 4 dhe 5-6 javë më parë, ku nuk preferon, nuk dëshiron të bëjë numër të madh testimesh, por vetëm numër të kufizuar për të mbajtur të kontrolluar, le të themi numrin real, numrin faktik, numrin e vërtet të atyre që janë të kontaminuar, dhe ashtu siç ndodhi 2 javë më parë, 10 ditë më parë, që tashmë neve na është përhapur pandemia edhe në ato sektor prodhues, siç është sektori fasonëve, të cilët neve kemi bërë thirrje që të mbylleshin që në momentin e parë, pasi mund të ishin dhe u konkretizuan, faktuan faktikisht fatkeqësisht që ishin vatra shumë të rrezikshme të përhapjes së kontaminimit. Pra pika e parë është sa më shumë testime. Momenti që ke bërë testimet, duhet të vazhdosh me gjurmimin e burimeve të atyre që janë kontaminuar dhe gjithë kontakteve tyre. Qartë dhe thjesht, nëse një person është i kontaminuar, është verifikuar që është i kontaminuar, më pas duhen kontrolluar, duhen verifikuar, duhen testuar të gjitha ata persona të cilët nuk ka pasur kontakte. Dhe kjo më pas duhet të vijë që të bëhet faktike, që do të vijë me një mbështetje financiare dhe logjistike dhe të mjeteve përkatëse ndaj sektorit të shëndetësisë, ndaj të cilit ne sot kemi shumë pak mbështetje buxhetore, mjete reale, fizike, le të themi, për të cilën ata kanë realisht të nevojshme, nuk janë absolutisht të ezauruara nevojat, kështu që nevojitet një rritje dërmuese, një rritje eksponenciale e buxhetit përkatës në mënyrë që të blehen kitet, të blehen pajisjet, të blehen veshjet, në mënyrë që të bëhet gjithë kjo pjesë më parë pra numër sa më i madh i testimeve. Njëkohësisht, neve më pas duhet të kemi një matje dhe menaxhim të situatës. Momenti që neve kemi një situatë, le të themi një vlerësim të përgjithshëm mbi situatën shëndetësore të popullatës shqiptare, është më pas shumë e thjeshtë që neve të bëjmë edhe diferencimin, le të themi, midis grupeve sociale
dhe njëkohësisht edhe në aspektin kohor, pashtu dhe aspektin gjeografik. Pra ato zonat të cilët janë më pak risk dhe mund të rifillojnë jetën e tyre normale, dhe zonat të cilët janë më shumë risk, të cilat kanë nevojë për monitorim të mëtejshëm. Dhe njëkohësisht e fundit, po jo më pak e rëndësishme, përkundrazi më shumë rëndësi nga gjitha aspektet tjera, është le të themi tranzicioni drejt hapjes ekonomisë. Neve duhet të kemi një strategji daljeje, sot ekonomia shqiptare është e bllokuar, është e karantinuar, nuk po prodhohet, nuk po tregtohet, nuk ka një vlerë shtuar në ekonomi, përkundrazi vlera shtuar rezulton të jetë në ulje, ashtu siç parashikohet dhe nga institucionet financiare ndërkombëtare, siç është rasti konkret edhe FMN-ja, parashikon një ulje të ekonomisë shqiptare për 5%, për një recesion shumë të madh, i cili nuk ishte verifikuar që thuaj 24 vjet më parë. Dhe ajo që është e nevojshme është gjithë ne, të gjithë aktorët të tregut, po sidomos qeveria e cila është në krye të punëve, të hartojë një strategji dalje tranzicionit të ekonomisë shqiptare për ta rikthyer atë në shina, pse jo edhe më fuqishëm se më parë. Fatkeqësisht këto gjëra nuk kanë ndodhur deri më sot. Ne kemi bërë thirrje qeverisë shqiptare ditë për ditë dhe vazhdojmë t'ia bëjmë që të hartojë strategjinë e daljes, si të aspektit shëndetësor, pra të strategjisë së daljes, të cilën neve shohim në këndvështrimin e sa më shumë testimeve për qartësimin e situatës, po dhe njëkohësisht strategjisë së daljes së le të themi të sferës ekonomike, ekonomiko-sociale, pasi njerëzit sot me të vërtet vuajnë nën frikën e koronavirusit pra COVID-19-s, por po ndihet dita ditës gjithnjë më shumë frika e varfërisë, e mungesës së parave në xhepit e qytetarëve shqiptar, të cilët edhe përpara pandemisë vuanin një krizë të madhe, kujtojmë që 50% gjysmë e shqiptarëve me zorja dilnin që të mbyllin muajin, por tashmë kjo shifër po kalon afërsisht në 70-80% të le të themi popullatës shqiptare. Nevojitet strategji, nevojitet impenjim, ide dhe kurajë për të implementuar. Por këto nuk mund të shkojnë krah më krah, kurse me interesat vetjake të qeveritarëve shqiptarë, duke filluar që nga kryeministri, ministrat dhe gjithë enturazhi i tyre, të cilët vazhdojnë të vejnë 10-15 miq të tyre, ata që kanë marrë koncesionet e PPP-ve, apo ata që marrin tenderat sekret, apo ata që abuzojnë me parat, duke i vjedhur paratë e taksapaguese madhe të procedurave fiktive, tërësisht kundra ligjore të prokurorimit publike, të vazhdojnë të vihen interesi i këtyre personave por kundrejt interesit të 2.6-2.7 milion shqiptarëve. Kjo nuk është koha për të vendosur interesin e miqve dhe shokëve, është koha për të menduar për shqiptarët dhe fatkeqësisht kryeministri nuk e pas këtë filozofi dhe prandaj jemi ku jemi sot, që problematikat sociale dhe ekonomike vazhdojnë të thellohen dita ditës ku shqiptarët e përsëris, po zhyten në varfëri të thellë, ku për të dalë nga kjo situatë do duhet shumë mundë djerës dhe fatkeqësisht do duhet dhe shumë kohë. Zoti Teliti, shumica e bizneseve kanë rifilluar punën këtë javë. A mendoni se ishte në masa të nxituara të qeverisë? Të fillosh punën do të thotë që të kesh aktivitet tregtar. Ato që neve po na thon bizneset dhe nga kontaktet e terrenit që ne kemi, pasi kemi kontakte të pafundme nga terreni dhe informacionet nga më të ndryshmet, është që me të vërtet një pjesë e bizneseve është lejuar që të fillojë që nga dita e djeshme për të funksionuar, por praktikisht xhiroja e tyre ditore është zero. Sepse që një biznes të fitojë duhet shesi, që një biznes të shesi duhet të ketë konsumator, duhet të ketë njerëz, duhet të ketë qytetarë që të blejnë. Qytetarët shqiptarë sot nuk kanë para në xhepin e tyre, shqiptarët po vazhdojnë të thellohen në papunësi, një pjesë për tyre po vazhdojnë të dalin dita ditës nga puna. Janë rreth 60.000 shqiptarë që kanë humbur punën vetëm gjatë muajit mars dhe ditët prillit që ne po flasim, që do të thotë janë të paktën 60.000 familje që kanë më pak të ardhurat. Dhe njëkohësisht duke parë edhe vizionin e qeverisë aktuale, e cila është pa strategji, pa plan dhe pa ide për të ardhmen, kjo sjell një pesimizëm akoma dhe më të madh në konsumatorë dhe në biznese, të cilët automatikisht shtrëngojnë edhe ato pak para që ata mund i kenë në xhepin e tyre, kush i ka, ato pak prej tyre që i kanë ngelur pak para, nuk tentojnë të shpenzojnë ato, po t'i kursejnë sepse mendojnë që ardhmja do të jetë negative. Pra kemi hyrë një spirale negative të ekonomisë shqiptare, pasi që të ketë xhiro ekonomike duhet që të ketë besim për le të themi që ardhmja është pozitive, dhe në momentin aktual që ne po përjetojmë fakti që ardhmja është negative, nuk ka më lidhje fakti janë të hapura apo janë të mbyllura bizneset, por ne duhet të rikthejmë besimin në ekonominë shqiptare, si nga ana e konsumatorëve, ashtu dhe nga ana e bizneseve. Hapja e bizneseve, që është bërë dje nga kryeministri, një numër të ndryshëm të bizneseve, që është bërë dje nga Facebooku i kryeministrit praktikisht, është diçka të cilën nuk di të ta them konkretisht është bërë mirë apo është bërë keq, pasi këto nuk është janë veprime të cilat vijnë nga vlerësime reale dhe konkrete të gjendjes shëndetësore të popullatës shqiptare, por thjesht nga ide të momentit që ashtu siç thotë kryeministri,
ne kemi thot pa qartësi për sa i përket ditëve të ardhshme, në rast se situata do të rëndon, ne do të mbyllim përsëri këto biznese. Pra kjo tregon një amatorizëm total të menaxhimit të punëve të shtetit, një amatorizëm në marrjen e vendimeve, ku ne duhet heqim një dorë për gjithmonë praktikisht nga kjo marrje e vendimeve nga ana Facebook-ut, po t'i kthehemi në shtetin ligjor dhe shtetit i cili bën detyrën e vet. Vlerëson situatën dhe në bazë të vlerësimit të situatës merr vendimin për sa i përket menaxhimit të situatës. Ne vlerësim nuk kemi, po kemi thjesht vendime. Vendime amatore, vendime të pabazuara në analiza të qarta dhe konkrete, si shëndetësore ashtu dhe ekonomiko-sociale. Pra vendimarrja e kryeministrit është ajo që ai tha, që mund të rikthehet përsëri në karantinë totale në rast se situata del jashtë kontrollit. Kjo çfarë tregon? Tregon një gjë, që kryeministri dhe gjithë enturazhi i tij nuk e kanë idenë se çfarë po ndodh në vendin tonë, se çfarë po ndodh në qytetet dhe në fshatrat tona, se çfarë po ndodh në sferën ekonomike dhe sociale, po merr vendime dhe i teston ato duke parë se çfarë do ndodhi. Pra, i ngren syt nga qielli dhe nuk bazohet në analiza të qarta dhe konkrete. Dhe gjitha kjo vjen sepse ne sot nuk kemi testime dhe nuk kemi mbështetje për sektorin shëndetësor në mënyrë që të bëhet një vlerësim e përsërisë të gjendjes shëndetësore. Me anë të vlerësimit të gjendjes shëndetësore të popullatës shqiptare, analizat do të ishin shumë të thjeshta për të kryer dhe vendimarrjet do të ishin ato të duhura. Të shpresojmë që qeveria të reflektojë dhe të vë gishtin kokës dhe të bëjë gjën e duhur, sidomos në këto ditë pandemie dhe në këto ditë krize të thellë që ne nuk i kemi parë gjatë 30 viteve të fundit, por që fatkeqësisht po i përjetojmë. Zoti Teliti, unë ju falenderoj shumë për gjithçka ndam bashkë me televizionin e Fox News, ju uroj shëndet dhe punë të mbar. Gjithashtu punë të mbar dhe përgëzime për punën tuaj. Faleminderit. Kemi qenë në një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Dorian Teliti, shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish.